Armen Zejmaj, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Nuk ka seans të kuvendit këtë javë, as javën e ardhshme. Pushteti tha se po renovohet sala ku marrë seancat plenare të kuvendit. A ke për një meqë kjo, a veç kushtimisht fore që pushtetit për shkak të numrave dhe aty në të fundit që ndodhen, jo shpërndarja kuvendit i kjo. A është për një meqë që ka shku sala në renovim? Renovimi është lajmi mirë. Jo pse nuk ka seanca këto dy javë, po lajmi mirë është që 3 vite e gjysme të kësaj shumice parlamentare nuk e din kush si votën për, si votën kundër, kush abstenon, nuk ka evidencë të prezencës në mënyrë elektronike, ka dualizma në marrën e fjalës, do të thonë një teknikë e cila nuk ka mujtë të rregullohet për këto 3 vite e gjys, dhe ambienti tash i ka kaluar disa vite, ka probleme me ajrosje edhe probleme tjera teknike. Do të thonë ky është lajmi mirë. Ndërsa momentumi duket që është i përshtatshëm për qeverinë e dështimit ose për kamuflimin e kësaj situatës së fundit, tash sigurisht edhe objekti i mbrëmshëm do ta ketë një lyrje të re, ashtu siç po tentojnë ta lynë ose ta pështjellin tash këtë situatën e krijuar pas pajtimit të VVS dhe PDKS që të shkohet në zgjedhjet e parapashme. Po, megjithatë rregullorja e kuvendit të thotë se seancat mund të mbahen edhe jashtë kuvendit, po ndoshta edhe dikon mbrana hapësira ose ka salla tjera. Po, patjetër, është edhe salla Nalt 506, është një objekt i cili mund të shfrytëzohet. Ajo salla këtu në Hershë. Po, salla e antigazit që u quajte në kohën kur kishte gaz lëcjellës në kuvend. Po mund të ka edhe objekte tjera, është kuvendi komunal në Prishtinë, ose ka objekte që praktiken, ne e majnë mandë edhe kur është renovua, 2010, nëse nuk ga bëjë së fundi, sala e kuvendit, atër ke majnë në salën e objektit kuvendit komunal të Prishtinës. Nuk do të thëtë e nuk është nëjë problematikë, po do shta ke pak më njërë ma shumë të përshkrimit të gjendës si la ka vizitru në aspektin teknik ose të përmbajtjes. Por është shumë e rëndësishme, sepse njerëzit ju interesan deputetit tyre ose deputetet si votojnë, tash nuk ka një histori këto 3 vite gjysme, as për legislacion, ka duart e ngritur, për kunder, abstenim, nuk ka ndaj evidencë, evidencat mund të merren vetëm me video incizimi, cila vështirëson ta ketë qytetare e parasysh, dhe ju isheni për shembull lëvizave dhe ndosje kur ka dash më ataku, ose kur ka dash më një thëmë me linqu, dikon, kanë zjerë ato transkriptet e votimit që kanë qenë shumë të rregullt, sot edhe qindra vjet mund ta di kush si ka votuar në periudhën e kaluar. Këtë periudhë pak vështirë të ketë një evidencë, domethënë ose duhet nga fillimi të ketë një ekip, sepse është pjesë e historisë, është pjesë e ideologjisë, është e përcaktimit të vendimarrjes. Unë në të ardhmen e afër do të kërkoj që ndoshta është tepër vështirë të ketë evidencë, por mendoj që duhet ta di qytetari pse do të 100 vjet se kush si dhe çysh ka votuar. E tha zoti Zemaj, po lyhet edhe salla mbrana e kuvendit edhe lidhet me këtë takimin e Albin Kurtit edhe me Imri Krasniqit. Qysh e pa ti LDK që takim me gjas nuk ka seancë të jashtëzakonshme për shpërndarjen e kuvendit. Mënyra sjelljes e zotit Kurti në raport me opozitën ose shumicës parlamentare ka qenë mos thëmë e papar në atë përvojën që unë e kom dhe ndoshta edhe jo që i keni për cjellë punën e kuvendit. Më thonë arroganca e numrau, sjellja, te i kanoze, një luft e të mërshme në kuptimin kur opozita ka pas një propozim që përmendimin tim edhe përmendimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë qenë elementet që do t'i ndihmonin kësaj shumice parlamentare që thirret VV Guxok, propozime të mira, legislacion, propozime për dialog, propozime për amandamente, propozime për buxhet, dhe gjitha janë refuzuar dhe janë refuzuar në mënyrë agresive, ku të thëmë mënyrë agresive, me gjuhë jo parlamentare, me sjellje, me komunikim jo të mirë. Dhe erdhën në momentum kur me emën të strategjisë legislative u ftuani darkë e natës, edhe darkat e natës nuk kanë qenë asnjëherë të preferuara në politikë, lajnë shije të keqe, sepse punët që bëhen në terë dhe në natë nuk janë të mira as për demokracinë, por as për të ardhmen e vendit. E si që duket, Zotri Kurti ka harruë në atë që është kryu edhe si opozitar,
dhe në orët e vona dolën me një komunikaci jashtë agjendës, pajtueshmërisë për agjendën legislative, gjaja që u pajtuan për shpërbërjet e kuvendit, duke tentuar të amnestojnë punën e tyre të keqe, të paaftësisë qeveritare, dështime të mëdha, në pothuajse në shumë sfera të jetës, pak progres kudo. Dhe kjo ishte ai lajmi që LDK nuk e pranoi, në kuptimin e kërkesës gjoja për konsenzus në partitë opozitare, sepse ne vetëm ishim të përcaktuar muaj më parë dhe ditë më parë se kjo qeveri duhet të ndërhiqet për dështimet dhe paaftësinë në menaxhim të parasë publike, por mbi të gjitha dhe të Kosovës në tërsi. Pse e themi këtë, sepse informacionet ishin shumë më herët që zotri Kurti kërkonte një dalje ose një amnesti për vetveten, por a dishit si informacion dhe... këto po, zoti Zemaj dhe kjo po, ndoshta kanë arsye që ju keni refuzuar si LDK. Të drejtën, nëse sepse tash po ka shumë edhe lajme, ndoshta po ka edhe shumë intervista, zotri Gashi, shefi i grupit parlamentar, dhe un pothuajse në të njëjtën ditë në dy mediume televizive kemi paralajmëruar që është një tendencë për një marrëveshje të fshehtë, por që do të bëhet publike, dhe është një tendencë që zotri Kurti po lyp në çdo moment që të krijojë një momentum kur të tjerët i bashkangjiten në shpërndarjen e kuvendit, por ju ai të jetë i dorëhequr. Pse po e them këtë? Sepse ju e keni pa edhe në fund vitin e vitit 2023 ka pas një tendencë të tillë, është ngrit gjuha që kuvendi duhet të shpërbahet nga kryetari i kuvendit, kjo nuk ka qenë rastishme. Ka pas gjuhë që po ne mund të shkojmë zgjedhje, po atëherë zhduket opozita, dhe ka pas edhe angazhime tjera që ndërlidhen me aktualitetin politik, por mbi të gjitha me procesin e dialogut. Pse sipas LDK-s kjo nguti e zotit Kurti për t'ja shkurtuar mandatin vetes? A ka ndonjë telashe, ka ndonjë zor zoti Kurti sipas LDK-s? Pse po kërkon që të shpërndahet kuvendi i Kosovës? Për 3 vite e gjysme, tash viti 4 të kësaj qeverie, ne flasim për atë që ka shpremtu dhe rëzëtu qeveria Kurti të realizej. Temat e mëdha, tash edhe ne po duket që i kemi amnestu, duket që edhe qytetari është pajtu me atë mashtrimin e madhë, që duke fillu nga bashkimi komtar, nga gjetja dialogu të zhdukurit, zhdukurit dhe më thonë zhidhja fatit tyre, nga denimi Serbisë për damet që ka krijuar lufta hegemoniste e tyre, edhe tema tjera cilat tash veç ato kaluan si përfatsisht ose amnestuan manastiri, pronat e manastirit dhe qanit, dialogu, mnyra, marveshja ohre, dhe më thonë, zdo gja ishte pothuajse në negativitet në atë që është deklaru. Kshili Evropës. Kshili Evropës, dhe më thonë, ishte një teme cila ka qenë në kontinuitet, por erdhe një momentum nga sjellja e zotrit Kurti edhe e përfaqësuesve të tyre në dialog, erdhi deri te kurzimi për shkak të draft statusit, sepse ishte një obligim që duhet të përfundonte vite më parë. Ashtu siç u kurzuam edhe për targat, ashtu siç kishte kurzime për tjera, ato ne u futëm në sanksione dhe para mendoni edhe sot kur po flasim, Kosova është në sanksione. Serbia me gjithë këtë agresivitet ose me gjithë këtë qasje kriminale që ka, jo vetëm ndaj neve, po ndaj fqinje të tjerë, sjellja e tyre, amnestia që jap luftës në Rusi ndaj Ukrainës dhe gjëra të tjera, ata nuk janë në sanksione, ndërsa Kosova përballet me sanksione nga sjellja e qeverisë Kurti dhe të tjerëve. Sipas gjitha gjasa, zoti Zemaj nuk do të ketë shpërndarje të kuvendit, siç ka kërkuar Partia në Pushtet dhe Partia Demokratike e Kosovës. A ran këta të fundit në Gratskën e kryeministrit të Kosovës? Ka pas njerëz nga komuniteti mediatik ose nga analistë ndryshëm, por edhe njerëz që nuk janë shumë ndikuar politikisht, por që rezonojnë dhe shohin situatën nga jashtë. Dhe kam përcjellë edhe deklarimet e tyre me vëmendje kur kanë thënë që kujdes nga zotri Kurti, se është një prej atyre që tenton, domethënë, të fus në lojën e tij edhe të tyre si ideologji, dhe atëherë të hudh në anën tjetër besa edhe me linqim, por edhe me gjykim që ty sjell negativitet. Kjo punë neve nuk na intereson për PDK. Fare hiç nuk na intereson, kuptimin se ata janë subjekt i pavarur, kanë strategjinë e tyre opozitare ose strategjinë tjetër që mendojnë për me varë në pushtet, por mendoj që çësia e opozitarizmit krijohet në një formë tjetër. Detyrimi për me shku në zgjedhjet e parakoshme dhe me ndërprerje mandatin
një qeveri e të keqe ka mekanizma të tjera demokratike. Do të thonë se nuk mundesh ti më sjell në një momentum me ndru komplet konceptin në emën të shkurjes në një datë të parakoshme dhe me kërkesën që unë do të avullheqi qeverinë e Kosovës. Nëse ka koalicion, më thonë të shehur dhe i cili ty ta garanton. E tha zoti Gosha, atëherë çështje tjetër, se ka një koalicion tjetër me dy partive, ka një koalicion, a dinë ne kjo çka? Nëse ka, tha shefi grupit Balakardi, ka një koalicion, por që tash ne subjektet që janë të pjekura politikisht, unë nuk po du me gjyku, as nuk po du me insistu në ato që mund të ketë Gratsk. Ata e din punën e vetë, por askush nuk del për një takimi formal, dhe më thonë, në takim zyrtarë që të shkohet në zgjedhjet e parakoshme dhe ti të trëmbëtër se unë do të avullheqi në qeverinë e Kosovës nëse nuk ka një koalicion. Dhe më thonë, kështu edhe përkthehet, por si do të ndodhë dhe si e kanë para pa, nuk është e qudeshme, mas pakti për mua, në kuptimin ideologjik, por është e qudeshme për qytetarët e Kosovës, votuesit, sidomos për antarët e lëvizjes dhe vendosje dhe të disa të këtyre që po thonë që thirrën në Rugovizëm ose në flamurin Dardan dhe votën e kanë vendosur dhe pozicionin e kanë vendosur të një subjekt i majtë dhe tash as letë kanë kaluar në koalicion të aquaj ose në pajtushmëri me partinë demokratike që për ata ka qenë një parti e cila do duhej tjep të përgjësi për krime, gjana tjera e tash po e shohim pra në dy orëve ndroj krejt koncepti dhe krejt strategjia. Ka një qëndrim zyrtar publik, zoti Zemaj, të lidhjes demokratike të Kosovës, se vendi mund të shkojë në zgjedhje vetëm nëse kryeministri i Kosovës jap dorëheqje. Por këto nuk po bën kryeministri dhe opsioni tjetër që e thet një parti tjetër opozitare, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, thotë se duhet të rrëzohet kryeministri dhe qeveria në kuvendin e Kosovës, por nuk janë votat. Është e vërtetë që duhet të rrëzohet, është e vërtetë që tepër e rëndësishme është për vendin që ky t'jap dorëheqje dhe po nuk po bën zoti Zemaj. Krijohet mundësia zgjedhje demokratike. Atëherë opozita duhet ta bëj punën e vet. LDK-ja do ta bëj punën e vet. Do të ne kemi edhe strategjinë tonë opozitare, e kemi shpallur 150 ditë të komunikimit me qytetarë, por do të përdorim të ardhmen edhe mekanizma që mendojmë që do ta detyrojnë këtë kryeministër që t'jap dorëheqje spaku tjetë e ditur edhe për qytetarët e vendit që po aftësia qeverisë dhe mos zhvillimi ju kushton. Vite gjitha unë e kom quajtur nga fillimi mashtrimi. Do të thonë se temat të cilat ka kalu qytetari i Kosovës më shumë janë për kthim i mashtrimit elektoral dhe i mashtrimit të shpresës ku kemi largim të madh njerëzve nga Kosova, trive, profile deficitare. Dhe si do ta bëj këtë LDK-ja që ta detyroj kryeministrin të jap dorëheqje? Po tash ne do të shohim se sillen edhe parti tjera opozitare. Mendojmë që presioni duhet të jetë e para presioni publik, jo presioni dëshirave të LDK-s ose i partive opozitare, po njerëzit duhet ta dinë dhe ta kërkojnë atë përgjegjësi të cilën ne kanë besuar te ky person ose te kjo parti politike ose te këta njerëz që lëtë thire në një koalicion qeverisës. Sepse të dalësh do t'ju thuash qytetarëve që do të ketë jetë më të mirë dhe për 3 vite gjyse është shumë fyshu rëndesa e jetesës, atëherë nuk ka kuptim që ti besohet pra një njerit e tilë dhe të vazhdoj me këto mashtrime. E kini pa që ka bo në rritin e qmime, dhe më tonë asë një strategji, asë ekonomike, vetëm të joshjes sociale për disa kategori. Edhe ne e patim një raport financiar, nëse ndëgjua, do më thonë dhe me 31 mars të vitit 2024, janë hargjuar 11 miliard euro. 11 miliard euro për e përsëriti. Dhe ku shihet dhe ku është dora e shtetit? Ku është infrastruktura? Ku është ekonomia? Ku është arsimi? Ku është shëndetësia? Ku është mirëqenia sociale? Ku janë ato 400 banesat për qiftet e reja? Ku janë ato 140 qerdhe? Ku janë ato rrugë, ku janë ato autostrada, ku janë ato ujrat zeza, ku janë ato kanalizime. Dhe ku shkum këto pare, zotë i Zemaj, si pas LDK-s? Paret janë, si pas kategorive të shpenzime, janë rritë shumë shpenzime të luksit, të kësa qeverie, biletash e pamë këtë komoditetin e krijuar në zyrën e kryeministit, ndrimi i mobiljeve, këtyne gjanave tjera, dhe
shpenzimet, dreka, darka, zyrtare, pagesa për këshilltarët ndryshëm, pagesa për njerëz të veshur me petk politik, pagesa për individ të caktuar që kanë zoo mediatik nëpër pozicione të ndryshme, dhe ne këto po shohim edhe nga raportet financiare, por po shohim edhe nga mediat që vesa. Mos më hin hak sepse është një punë e tyre që bëhet edhe na që marrim informacione. Dhe ju e dini për shkak ka pas kontratë në Ministrinë e Kulturës ku një njeri paguhet mbi 5500 gjallë tërë në muaj, gjoja në emër të konsulencës. Ki pas një këshilltar në Ganiakup. Politikën e jashtme personi i cili paguhet dikon 7500 euro. Do thonë, këtë këto ku të mbledhen janë kosto për buxhetin e Kosovës. Dhe kemi pas edhe disa iniciativa gjoja në emër të joshjes sociale, po është para në fund fundit, është para e parë i kryshme, është para e cila për një momentum i ka ndihmu dikuj një 100 euro, dhe i dini deklaratat skandaloze, kur e dulen Ministri Financa dhe qeveria than, po të shkojsh në për market, për marketje, po e shetu vlu njerëzit, gjoja në emën të ati të sajndime sociale. Në më dhënë kjo është pa aftësi, me të thonë të drejten, por është edhe populizem. Është populizem, sepse e mban shpresën gjallë edhe joshje, njerëzit kanë nevojë, situata nuk është aq e mirë ekonomike, sidomos kategoritë që janë pensionistët edhe të rritë të papunë. Në anën tjetër, mashtrimi më i madh duhet edhe shifra për të konsumuarit. Kret këto janë elemente, domethënë që janë negative. Ne nuk thonë që nuk kanë punuar diçka ose nuk ka pozitivitet, sepse më ndajt 3 vite e gjysë vetëm në zyre, tu sërëllat, ose vetëm tu shëtit me ata xhipat e zi edhe nëpër ambiente ku zoni popullist është më i madh, demagogjia shitet, por taksat tona janë taksat e qytetarëve, ndihmat e partnerëve ndërkombëtar, grant e pak. Shembulli më i mirë, unë e ndëgjova nga ekonomistët tanë, për ta ditur qytetarët se sa e pa përgjegjshme është një qeveri ku nuk kemi asë një investitor të jashtëm për 4 vite. Dhe më thonë, ka mund gjallë ekonomia e Kosovës, ku prodhimtaria është në nivel nga mos përkrahja qeverisë, ku grantët qeveritare jepen njërë selektive, dhe më thonë, është rritë granti i subvencionëm, por është rritë për kategori dhe për njerëz, organizata, shoqata, OJC, që janë të lidhën për më bërë propagandë për qeverinë kurti. Kretë këto e në këto elemente cilat janë të regus që kjo qeveri me dërëtjet ka dështurën, po të isë në gjitha sferet jashtme dhe dami malë është, nuk më thoni, pa riparushëm, sepse një plan që do të afrojmë, ose një strategji të mirë, ose një punë, Pavarësisht këtë këtyre sërë që i thotë zotin Zemë, kjo qeveri po duke se do të qoj mandatin deri në fund. Ka një insistim të kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, që po thotë se duhet të ketë një qeveri të arshme nga të formuar nga subjektet politike që janë në kuvendin e Kosovës, që janë sot në opozitë. Është fjala për PDK, LDK, AK dhe Nisma. A është për këtë formul të qeverisë arshme, lidhja demokratike e Kosovës, kena pasur një pan, por po insistohet që të ketë një plan, për dhe kjo LDK AK Nisma, cilë është pozicionin, cilë është qëndrimi LDK-s, a mund të ketë Kosova një qeveri në këtë formul? Unë mund të tregoj për punën dhe angazhimin që strukturat e lidhjes demokratike të Kosovës kanë bërë vitet të fundit. Edhe ajo ka qenë në dy drejtime. Para ka qenë organizimi i brendshëm që ka kulmuar me zgjedhjet e rregullta brenda subjektit tonë. Nuk i kemi kur datës së zgjedhjeve, domethënë kemi shkuar në zgjedhje në afatin statutar, janë organizuar në të gjitha nivelet, por edhe në mekanizmat që i kemi brenda, forumin e rinis, forumin e gruas. Paralelisht kanë qenë të themeluara, siç po vazhdon tash, 29 departamente, dikon me 300 ekspertë që kanë punuar në programin Rruga e Re, që tash është dokument publik. Dhe pjesa tjetër ka qenë puna që është bërë me mërgatën, me një komunitet të madh shqiptar të Kosovës që jetojnë jashtë vendit dhe që ne jemi rikthy në organizimin e ri, ta quaj, të asaj LDK-je tradicionale që ka qenë kudo në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash atje është një konsolidim kogja masiv, po kjo është duke vazhduar. Krejt kjo përmbledhet që ne punojmë për të fituar zgjedhjet.
domethënë edhe me kryeministër të kemi, por edhe me program. Me program dhe me zotime të sakta, nuk do të thotë që evoluojnë sipas zhvillimeve dhe nuk ka njerëz me të mençur që mundën me mu imponuar kuptimin institucional për me ndihmu më tepër, por ne kemi para po në të gjitha fushat ku ka, sidomos ngjecje dhe kërkohet intervenim urgjent, por me një strategji që e zhvillon Kosovën. E kjo është në dokumentin publik. Çdo qytetar mund ta shë pozicionin tonë për familjen, për mërqanin dhe sociale, për shëndetësin, për arsimin, për politikën jashtme, më thonë, për dialogun, për bashkëpunimin rajonal, për integrimet në BE, NATO, dhe mekanizma tjerë që kërkohen pjesa që lidhet me menaxhimin e parave publike. Po, më thonë, buxhetit, zoti Zemar, një pyetje. A është dikush për një qeveri të atij formati? Nuk mendojmë në këtë moment as në këtë kohë, domethënë për asnjë koalicion i cili e rikthen jo si më thonë do një të kalu me cila nuk është e pëlqyshme për elektoratin e LDK-s, por i cili nuk përshtatet dhe nuk përqafohet me programin rruga e re. Do më thonë, këtu jemi te për konsistent vendosën, kjo është edhe punë cila përbohet dhe po elaborohet edhe me aktivistët dhe veprimtarët, dhe programi rruga e re, mendoj me fitore në LDK-s, atëherë kryen mundësi që gjithë të tjere, pa për ashtu, as kënd, mundën as lëvizjen vetë vendosje. Mundën me pa diçka të mirë, ose mundën me pa, tash nuk e di, edhe në është pak e, që me thonë, nuk e thonë me pa ndërshme. Që i bje nuk keni vija të kushë për asë subjekt politik. Së flasë edhe si strukturës, si antarë i kryesis, ne sot jemi në takim në këshilën e përgjithshëm, do më thonë që kërkojmë autorizime për çdo veprim para zgjedhor që i takon kryetarit dhe kryesis në aspektin statutor. Do thonë, kuptoni drejt në ato cila po punohet dhe cila po krijohet si frymë e punës mbrapa LDK-s. Domethënë, mendimi dhe jo kolegial, po kolektiv i organeve vendimtarëse të respektohet dhe tek atëherë të vendoset, qoftë për koalicione, qoftë për hyrjen e qeverisë ose qoftë për marrëdhënie të tjera për me udhëheq qeverinë e Kosovës. E përmendët trendin atë cilin po shkuajmë, ne besojmë në fitore, po punojmë, po them një herë po punojmë, besojmë që do të fitojmë. E atëherë, në më thonë, ullët dhe ullën organet që i takon edhe të parit edhe gjithë të tjerëve se cila është rruga më e mirë për Kosovën. A mund të shkoj LDK? Cila rruga më e mirë për individet? A mund të ketë LDK? A mund të bëj LDK do një koalicion para zgjedhor me ndonjë subjekt politik? E përmendët takimin e këshillit. Me kënë ashtu, zoti Zemaj? Kemi me ata të cilët janë partnerë tradicional të LDK-s, edhe të presidentit Rugova. Më thonë, ata të cilët në orientimin e tyre ideologjik janë qendrës djathtë, një Kosovë pro-europiane, nuk mendojnë nga lindja, e shohin zhvillimin e Kosovës, e shohin zhvillimin e ekonomisë, besojnë zotën familje, do të thonë janë këta disa parametra që tash është një dakordim që duhet të autorizohet kryetari kryesia dhe të fillohet jo me ato që quhet negociata, po të fillohet një parafrim dhe të ketë edhe mundësi e koalicione para zgjedhore. Kuptohet janë parti të vogla. E keni fjalën për SDK? Mund të jetë për SDK-ja, mund të jetë parti të cilët kanë qenë individ të cilët kanë qenë, domethënë, jo gjatë në skenën politike në kuptimin bashkë me LDK-n, por që kanë qenë gjithmonë përkras të politikave dhe ideologjisë të presidentit Rugova, të djathtës, po edhe të Kosovës evropiane. Kur po flasëm për këto takime, zoti Zemaj, se po shihet që ka lidhja demokratike Kosovës, ka terene, takohet me strukturat dhe të tjera, keni borë ndër një mbatje të opinionit publik, ndër një sondazh të brendshëm, ku qëndron LDK momentalisht, ose kur do që ma në zgjedhjet, ku cila është renditja e LDK-s? Atash nuk po du me banalizu, sepse këto tema e sondazhën, ndër është edhe ka pak aspekti... Nuk po flasë për sondajët të tjera. Nuk po flasë për sondajët të tjera. Po flasë për sondajët ose matët që i ka bërë LDK. Ka njëherë për jepë kahje të luftës speciale, luftës speciale, po të kuptimin e polarizimit. Që po ma thuni që spajtojnë me sondajët që lëvizja vetë vendosit dhe ndikon 14%. A ki fjallën për qëto? Sigurisht që po. Jo që nuk pajtona, po nuk është asë reale. Unë nuk po duhet
trombetoj këtu që jam super aktiv, po në komunikim me qytetarët mendoj që jam ndoshta prej aty në që jam tepër shpesh ose në lëvizje të ndryshme në territorin e Kosovës, mbrenda dhe jashtë vendit. E dyta, kryetari Abdegjiku do të gjitha strukturat, nëse e shenin e kalendarën e punëve ditore, për pasaj individualisht, në që është dhe ditë me një komunë dhe në teren saktum, që i kjel edhe vetra, ose më stëm, ka njëherën të bohën edhe qindra aktivitete në brenda Kosovës dhe jashtë Kosovës. Aja është komunikim, aja është vërësit, aja është sondaj, për ne dhe po flasë. Dhe ku është të dukjohën të nështë? Kërëshohim takimet me 3 dhe 3-a, kërëshohim takimet me njerëz që për një moment në kanë hezitu, ndoshta në heshtje e kanë dëshku lidhën demokratike të Kosovës, qoftë nga propaganda, qoftë nga populizmi, qoftë nga mashtrimi, qoftë nga dëshprimi për ndonjë vendim dhe aktivitet tonin, qoftë nga ajo që është bërë për koalicione së gjana tjera dhe të ata ishe me prezencë edhe pjesë e struktura, por edhe pjesë e takime dhe të zëshëm që LDK-ja duhet të uheqë me vendin, kjo është një sondaj baraz më atët e cilën bëhen matje nga këto grupe që dinë për të bërë sondaje. Ne qëndrojmë mirë, kemi qëndrojmë mirë edhe para disa mujve, në kohën e fundit qëndrojmë shumë ma mirë, ndoshta është pa kjo levizja që pjami drejt për drejt e ka kryu një situatë të re, sepse është një farë loj ndarje në kuptimin edhe ideologjik këta që e bërë i vetëvendosja me PDK-n, dhe ditëve të fundit ka edhe rikthjellje ta quaj të disave që kanë menduar që mbranda lëvizjes vetëvendosje ka rrugëvizën ose mundën me luftue disa gjëra negative në kuptimin po flesni për rikthimin, për rikthim të elektoratit, rikthim të elektoratit që kanë abstenuar ose në kohën e Vjosa Osmanit sa ishte në LDK. Në 2021, po mund të jetë edhe shumicë sepse njerëzit deklarojnë, nuk është diçka që e thonë ajo, po haptas e thot vetë ka besu në diçka të tillë, ka besu në një moment keq pëse është rëzu që e janë kohë pandemije, pëse ka pas zhvillime tjera, por kërë ka arë të logiku dhe kërë ka pa këtë prezencën negative në komunikim edhe të atyre, por edhe të qeverisë, atërë është bindë që zgjidhja më e mirë është aty ku ka qenë për vitet e tërë, ose aty ku ka qenë nga themelimi. Dhe si këni pas do t'i zemaj raportet e qeverisë e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zyrtarët e Bashkimit Evropian. Raporte këto në pikën më të ulët. Si ma keq. Adoleshent politik. Të pa përgjeshëm totalisht. Të pa sjellshëm në ekstremitet. Mashtrus, diçka tjetër në tavolinë, diçka tjetër në publik. Kjo është pak e lejushme në politik. Por nuk është e lejushme me ata cilët ta dëshrojnë të mirën edhe të kanë mbështet ty në rrugën për liri dhe pavarësi. Sepse atëherë çmimin po e paguajnë qytetarët. Nuk e paguajnë ky individ. Që për mendimin tim, të ka njëherë duke që mas pak të e lidhë diçka me Kosovën. Do të thonë vetëm pozita e kryeministit. Në pjesën morale dhe në pjesën emocionale nuk e lidhë asgjë me Kosovën. E si ai ka dhe shumë të tjerë me nda kësaj qeverie. Dhe cilësh në këtë formë, atëherë nuk ka ndo një mendim tjetër pos të dyshash se kjo njeri edhe kjo shëmicë parlamentare nga pa dojturia mund të binë prej edhe agendave anti-Kosovë. Ju e shëndi sile të raport, dhe thonë, nëse ka diçka pozicion të këtë zëtë rikurti, atëherë sulmohet nga Vučiči dhe ja forcon pozicionin tek njerëzit dhe tek militantet ose të ata patriotet e rajshë. Pra thune që Kurti mund të punoj për agendat e Rusisë dhe Serbisë? Unë nuk vëta mund të punoj, po nga sjellja tyne dhe nga dëshira dhe nga ega për të qenë populist dhe pjesë e pushtetit, mund të bish në agendat anti-Kosovë. Nuk vëta thamë që i e, po që mund të bish në agendat anti-Kosovë. Agendat anti-Kosovë është financimi maj mali Serbisë që është bërë që me në largun edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose pe partneritetit me ta. Dhe më thonë investimi maj madhë. Nëse pëtë në jo Armen Zemajnë si deputet që ka marrë pjesë shumë takime në Kongresën, Senatën, State Department, po nëse pëtë në gjithë të tjere, e shenë që fa investimi dhe ju të reguat që fa investimi ka bërë Serbia që ta binë një kongresmen, senator,
në State Department në lobim që të ketë agent kundër Kosovës. Edhe është kundër zhvlefcimit të pavarësisë së Kosovës. Më thonë, financim ekstrem. Nuk e di, do vetë e përmend edhe herën e fundit, kur ishin në Kongres dhe në Senat, ishe për organizimin e lutjeve të mëngjesit, unë ju thash edhe kolegët mi, ishte edhe shefja grupit parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosje, ambasadori i Serbisë me dy klerik fetar, se sigurisht ishin nga kisha ortodokse serbe, po thuaj se për dy ditë të tëra tentoheshin në çdo tavolinë të imponoheshin me një ekip tepër të madh, domethënë është lobim. Cila është lobimi i tyre? Është vetëm kundër Kosovës. Edhe tash kjo sjellje është parë me të keq. Këto raporte kanë herë kanë kaluar edhe në ekstremitet. Kur i zoti Zemaj kërkoi ndjes, kur jemi te agjendat, kur jemi te agjendat, ata sigurt te ambasadorët Hill ku ju kujtohet kur tha më për afërt është antarësimi i Serbisë në NATO se sa i Kosovës. Kur jemi te agjenda edhe kur po flasim për kthy prapë në populizëm, kjo rikthyn në sën, gjoja që ajo është armik i Kosovës, kjo është e kundërta. Ju po dyshoni zoti Zemaj që pa qëllim ka rënë zoti Kurti në këto agjenda, por një deklaratë interesante e kryetarit të AK-s mbrëm në Rubikon, tha se Albin Kurti është i rekrutuar nga shërbimi sekret serb. Unë nuk e kam një informatë të tillë, nuk moj me, që më thonë, me peshu në këtë formë, sepse duesh me pas kogja informacion, kogja fakte, po nëse është informacion i tillë, atëherë kjo është qëtësimi ma, nëse dikush e ka te faktuar, ose mendoj nëse ekzistojnë bazë që institucionet tona, se që në AKI-ja, edhe agjensi që janë kredibile ndërkombëtare, po flasë që janë partnerë të Kosovës, mund të kemë diçka tillë, atëherë duhet të gjithë skena politike të trazohet në kuptimin e largimit një individi nga institucionet të Kosovës. Edhe pse, në thonë të drejten, kjo iniciativa që ka qenë për lustrimin e figurave, mendoj që do të ishte iniciativa më e mirë për të krijohet ai komoditeti, jo ato dosjet që i ka imponuar UDBA dhe shërbimi sekret, po që të ketë një hapje të arkivave, sidomos me vendet që tash që kanë dalë nga Jugosllavia, po që kanë pozicion demokratik dhe kanë dosje cilat mund të verifikohen, qoftë kaluria dikujt individit, strukturës, besën edhe raportet e reja të Kosovës e pas luftës. Kështu që nuk kam nej gjukim këtë pjesë. Gjukimi jonë është sjellja e qeverisë Kurti me partnerët, sjellja në dialog në BE, sjellja në dialog në raport me premtime dhe zotime që janë dhonë me Sheba. Pjesa tjetër, unë e thashtë, të më thonë që ti rëshet në agendat që janë anti-Kosovë, të më thonë kur ti prishesh në kuptimin kur ja caran raportet, atëherë vetë tërheqja atyre dhe lanja atyre që ti deri sa të prash, ajo është e dëmshme për Kosovë. Dhe kjo na kushtoi që ndodhet për Maqedoninë, jo edhe 10-15 vite të humbura, ata nuk ju kanë ndajt më shkop mi kok. Do të thoni kanë luan deri në momentin kur filloi Maqedonia të bie në aspektin ekonomik ose të fillojnë edhe ngjarje që ishin prapë që rikëtheshin në luft, dhe më dhe dhe të momentëm ku njerëzit muren përgjësia dhe i dhe një farë kohje pro-europiane. Dhe përshka këty në raporteve, zoti Zemaj, të qeverisë me vendet mike, me vendet aleatët Kosovës, ne nuk u pranuam në Këshillin Evropës. Këshillin Evropës ka qenë një kush do t'ja përgjësi për këtë dështim? Përgjësia është e qeverisë. Në ditëm kur është miratu raporti, nuk po thon vetëm unë, por e kanë thënë edhe të tjerët, por unë po bëj deklarim, do të thon, e tash dihet kur është përgjegjësia hapi tjetër, ka adresë. Do të thon se deri atëherë është kërku nga Kosova, drejtat e njerëzit, nga kuvendi, legjislacion, do të thon shumë fusha, komunitete, gjana të tjera. Tash kjo ardhet deri te një situatë ku është vendimarrja politike. Sepse në parlament kontribut të madh ka dhënë delegacioni i Kosovës. Delegacioni i Kosovës kontribut të madh ka dhënë edhe partia ime, nuk do me qenë subjektiv, po ne jemi pjesë e Partive Popullore Evropiane, ku po thuaj se mbi 60%
antarëve të parlamentit janë nga kjo vijë edhe nga kjo familje politike. Çdo shtet i tyre ka pas si adresim përkrahjen për Kosovën. Dhe më erdhe momenti kur obligimet që i ka marrë Kosova për me hartue statutin për asociacionin mbeten pezull dhe gafa tjetër ndodhi pas asaj lajme që është kurzim për antarësim në Këshillin e Evropës kur dul ministri i punëve të jashtme dhe e dërgoi atë një letër që po ne do ta bëjmë statutin e dërgoi në adresë të gabuar faktikisht. Kjo ishte edhe një gafë tjetër i kësaj qeverie, po ishte loja e qeverisë, kjo ishte loja e zotit Kurti. Nuk ishte e varës vetëm me varësit të ti. Kjo ishte një loja e tina që të kamufloj tash që po ne, po ti kishe 2 vite, kishe 3 vite për me bëjmë statutin. Çdo ditë, çdo eksponent i LDK-s ja ka dhënë këtë porosie. Mere, kryje, institucionet e Kosovës, qeveria, gjykata kushtetuese jotja, më thonë, jotja në kuptimin e Kosovës, dhe krijoti momentum të mirë, mos lejo që ty të vinë 3-4 lojet e draftët të... Dhe qa do të bënë LDK nëse vjen pushtet, zoti Zemaj, me marveshen, e Bruxellit dhe aneksin e orit dhe për draft statutin për asociacionin. Cili do tjetë pozicioni, pozicionimi, pozicioni LDK-s? Pozicioni është i qartë, është kushtetus. Do më thonë, ajo që është kërku edhe që është vendosë harmonimin që ka të kushtetus, e për ne nuk është asë frikshme dhe nuk është asë pavarë. Por nuk lejojmë që të tjerët me nasjellë drafte cilat krijojnë paralelizëm ose hapin derë për autonomi territoriale se që ishte pika 7 e marveshës se orit. Sepse e kemi thonë, e kemi përsëri, me zëtë e lartë, me kundërshtim, që vetë menaxhimi është autonomi. Kryeministri Kurti, shumica luajnë me ato fjalëshin që ka është vetë menaxhimi, po vetë menaxhimi është krijimi i lidhjeve për gjithë komunitetin në një vijë direkte. Do të thonë një vijë direkte që na shkalon qeverinë e Kosovës dhe një vijë direkte me Serbinë. Dhe kjo është, nuk përkthehet ndryshe. Kjo është autonomi në kuptimin, formal, se si do të adresohet në juridika e mund të jetë kërkesë tjetër, por nëse japin edhe fuqi juridike me draft, me këtë draftin e fundit të statutit, atëherë Kosova hyn në nivel tjetër të komunikimit të mbrojtshëm. E ky është gabimi më i madh. Edhe ndeshkimi më i madh që duhet ta ketë qeveria Kurti edhe zotri Kurti. Dhe ky është dëmi më i madh për mua edhe për LDK-n që ju ka bërë Kosovës prej qlirimit vitin 1999 deri më sot në çdo politikë dhe në çdo ndërhyrje qoftë pozitive, negative, edhe ndërkombëtarëve, edhe gjithë të tjerëve që dikush ka pasur edhe pozicion jo të favorshëm në raport me pavarësinë e Kosovës. Mos harrojmë edhe statusin e Kishës Ortodokse Serbe, i cili tash ai do të jetë nivel problematik siç është në Malzi edhe në vende tjera ku Serbia hegemoniste hala kërkon prëndësi, kërkon tema, kërkon trashëgimi e gjëra të tjera që as nuk janë reale, por janë të dëmshme për këtë komunikimin etnik branshën dhe raportet me Serbinë. Dhe e fundit, se mos të harroj shumë e rëndësishme, ky kryeministër ka hequr dorë nga njohja. Do të thonë ka lëshu nivelin e prezencës ose kërkesës që ka qenë në dialog që në nënshkrimin marrëveshjes është me njohjen përfundimtare. Do të thonë obligimet merren me njohjen, atë ti ke pozicion të pavarur, ti menaxhon brenda shtetit tonë në njërë demokratike, me kushtetut, me legislacion, më dhoni me në njërë korrekte, por ju edhe ke heqër dorë nga njohja, edhe je duke dhonë koncesione dëmshme. Dhe tash këto, është ai kamuflimi për shkuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme, gjoja me konsenzus me opozitën. Ju, kjo është ego për pushtet. Unë kom dëgjua, po flasë për herë të parë, këtu të ju kom dëgjua, po këtu duhet të konfirmohen, mund të jetë edhe afere korruptive. Po çfarë afere keni fjalë? Po këto tenderet e mëdha që janë në Ministrinë e Infrastrukturës, sidomos kjo për Hëkurudha, nuk dua që ekstremisht të dyshoj në ato që kam dëgjuar sepse ka favorizim të kompanive që janë të lidhura me këtë koalicion qeveresës që të kenë tender shumë miliansh, por këto do të shihen në të ardhmen e afërt nëse diçka ka reale. Po flasë dhe njëherë ka dyshime dhe ka fjallë të që qunë nga të shrejt pas kësaj... Për cilit koalicione pa të fjallë në zotë Zemaj? Zemaj. Koalicione përshkuar në zgjedhjet të jarë zakonshme, vetë vendosje për të kërë. Po thoni që njerës të tyre kanë marrë të ndelin për Hekurudhën?
kanë përgatitur, domethënë, më thash e kam, nuk e kam të dëshmuar, po e kam të dyshuar. Dhe nëse keni këto dyshime dhe materiale, do t'i drejtoheni, do t'i drejtoheni prokurisë? Nëse ka, unë mendoj që janë drejtuar, deri tash janë drejtuar, sepse... Për tenderet e tjerë në burimor, po. Po, edhe për këto tema, do më thonë, sepse kur të përgatitet një tender i madh, involvohen edhe mekanizma tjerë. Kuvandi... Sepse është qindra milion, që nuk po flasim për një rrugë, një rrugë lokale. Kuvandi do të vazhdoj punën, zoti Zemaj, dhe qeveria me Gjozë do të qoj mandatin deri në fund. A ka Armand Zemaj ose a ka LDK vot për kodin civil? E tash, kjo është ajo që na kem kërkua dhe kem deklaru që ky individ në njërën se se ka fitu pushtetin është legjitime. Po në aspektin e brendshëm është e pamarrëshme. Sepse as nuk ka përcaktim ideologjia, as programora, as vizion për Kosovën, unë nuk gjykoj pse kam mbledhur individ cilët kanë pas mbështetje qytetare dhe këtia kanë mundësu të vijen me një vot kualifikume me një 51% në kuvendin e Kosovës. Por kjo është dorë di edhe të krijoj raport, sikur sot që po thamë ne në këshillën e përgjithshëm, do të ketë autorizim kryetari, por do të ketë autorizim për vijat e cilat janë ideologjike, edhe cilat janë programore. Nuk mund është ti me qenë, me thonë, unë jam i qendrës djath, ndërsa votoj majtas në aspektin ekstrem. Ose nuk mund është ti me thonë, nemen të populizmit edhe ati të mashtrimit s'kajshëm, me mbledhë rrëz vetit gjitha ideologjit, edhe mi fut në branda kuvendit e Kosovës, dhe atëherë me kërku vot nga të tjere, për kundërshtime që janë ideologjike. Ato mund t'jene dhe parimore për ata njerëz, por që janë ideologjike. Dhe kjo është pozicioni i LDK-s. LDK-a votën kur ata i kanë 61 vota. Kur ata i kanë 61 vota, dhe më thonë, ne nuk e kemë problem në kuptimin që mi ofru Kosovës i cili e regullon shumë sferat të jetës. Do shtë është një pikë atë e cila është diskutabile, dhe cila është edhe në branda subjektit tonë, ka edhe në branda grupeve tjera, por kundërshtuese është nga ata të cilët e kanë marrë votën e qytetarëve. E fundit, zoti Zemaj, keni qeni ish ministër i shëndetësisë. A është Arben Vitia kësaj da, po përnana i sana, që atë bo? Ka qeni lajmë i mirë që mas 3 viteve gjysë ka ndollë një investim 600 euro në onkologi. Po në onkologi. Por njëkohësisht është lajmë i keqë sepse shumica aparaturave në radiologi edhe në onkologi, por edhe në shumë klinika janë jashtë përdorimit. Dhe qytetarët për të njëjtin shërbim detyrohen të marrin jashtë institucione publike shëndetësore. E dyta, furnizimi me barna është më i keqi te lista esenciale. Po thonë në vitet e fundit. Lista esenciale. Te lista esenciale. Po po thuj se në 10 vitshin e fundit. Me statistika po flas. Jo vetëm nga shifrat, por edhe nga furnizimi. Dhe e treta, keq përdorimi është më i madhi i parë ndonjëherë abuzimi me barna edhe me tenderet për barna. Domthonë këto janë tre elementet më negative nga ajo që thash pozitive dhe krejt kjo është kriju nga futja e duarve mënyrë të militantizmit në sektorin publik shëndetësor. Jo që ndru 4 ministra, sepse kjo në fund-fundit është vendim politik, edhe u detyrua dhe kryeministri të bëhet ministri i shëndetësisë me atë komisionin e të vërtetë, por janë ndru 4 drejtorë të shërbimit spitalor. Nuk ka drejtorë në institucionet, në spitalet rajonale, që së shkarku, është bërë tjetëri, o shkarku edhe rikëtymi tjetëri. Po ashtu ka ndodhë edhe në klinikat mbranda qendrës klinike në rëzitarët të Kosovës. Qëka ka sjellë kjo? Kjo ka sjellë një ambient toksik, ka prish raportet kolegiale, dhe ka sjellë largim, së për thëmë masiv, po të konsiderushem të profesionistëve shëndetësuar, jo vetëm nga këtu, po dhe nga Kosovë. Më thonë, jo nga institucionet publike, që kanë shkuën privat, por që janë largu krejt nga Kosova. Këto janë
tepër të dëmshme nga ajo që unë kom pasur, nga përvoja, po edhe nga kërkesat që këto nuk duhet të ndodhin. Pjesa tjetër është dështim, legjislacioni, s'ka ligj për sigurimin shëndetësore, deklarata fiktive në kuptimin, edhe kjo tash është në proces hetimor sistemi informativ shëndetësor, ligji për shëndetësi fare nuk është, tash kjo për çmimin tavan që u vendos dhe u përkram me votën e opozitës, unë vetëm nga një listë, këtë që nuk e kam, po vetëm një krahasim që i shbodi, kënë një 30 produkte, më thonë ka rritjet ekstreme të vendosjes e tavanit. Dhe kjo të regon që është favorizim për kompanjit farmaceutike ose për ata që njojnë me krim farmaceutik. Më thonë është një gjendje kaotike, më thonë drejten, besimi ka qenë edhe në ato që mund bëhet, diçka të përmisohet, ka budget ma shumë, është një gjendje e re e krijuar ku njerëzit pas pandemie fillun mja kushtu rëndësin më të madhe institucionit publike shëndetësore, shërbimeve, ka specializant më shumë, ne e krijuar një proces të specializimit, dikon minimi e 500 mjekëtëri që morën specializim. Tash po i shoh ky vit që po kalojmë, vetëm këtë ditë ka të diplomuar dhe nëse me lejon ju kisha urur, nga këtu dhe nga zemra, sepse i pa shumë disa në mjekësi familjare që tash vetëm kanë janë rikthyer në komunat e tyre si mjek specialist, dhe është lajmi i mirë nga një proces i gjatë që ishte pa specializime, edhe specializime tjera që tash vetëm çdo ditë që po i shoh ose po ma bojnë edhe si tag aty në rrjetet sociale që po diplomojnë. Domethënë mundësitë kanë qenë shumë më të mira, buxhet ka pas shumë më shumë, një situatë e qetë, një qeverisje e gjatë. Domethënë është qeveria vetëm që 4 vite po gati po qëndron në pushtet, një program që do të duhet të ishte i përmbushur, por skandalet janë shumë më të mëdha dhe gjanat negative që e kanë rëndu jetën e qytetarit, sidomos të pacientit, kur flasim për mungesa ekstreme të aty në gjana më alimentare, fasha, letra higjenike, më thonë shiringa, kur të ndëgjoj që këto mungojnë, atërës stim për qëfar menagjimi po flasim. Zotë Zemaj, falemderit shumë që ishe. Falemderit, ishte knaci, punë të marra dhe sukses e ty dhe mediumit uaj. Falemderit dhe njerë.